aktivistja për të drejtat e njeriut dhe themeluesja e fondit për të drejtën humanitare Natasha Kandiçi bëri thirrje elitës intelektuale që të mbështesë rezolutën e organizatës së kombeve të bashkuara për Srebrenicën dhe të mos jetë pa interesuar. Për të ardhmen e Serbisë, elita intelektuale në Serbi është mendje madhe dhe e pa interesuar për të ardhmen e Serbisë. Po të mos ishte kështu, a nuk do të aftonte presidentin Aleksandar Vučić që të mos turpërohet duke luftuar kundër rezolutës për shpalljen e 11 korrikut si ditë ndërkombëtare të përkujtimit të gjenocidit të Srebrenicës? Në fillim të majit duhet të mbahet seanca e asamblesë së përgjithshme të kombeve të bashkuara ku shtetet anëtare do të shprehin mendimin e tyre për rezolutën e propozuar për Srebrenicën. Presidenti Vučić nga ana tjetër ka nisur misionin e tij kundër kësaj rezolute. Vučić do të ketë edhe një sër konsultimesh dhe takimesh me përfaqësuesit e shteteve anëtare të kombeve të bashkuara, për të shpjeguar qëndrimin e Serbisë në lidhje me rezolutën e shpallur për gjenocidin në Srebrenicë. Ai njoftoi se u takua me më shumë se 120 përfaqësues të përhershëm të vendeve të ndryshme në kombet e bashkuara dhe njoftoi se në misionin e Serbisë në New York u formua një seli për të marrë me çështjet që lidhen me përpjekjen për të miratuar rezolutën për Srebrenicën dhe tha se shanset e Serbisë nuk janë të mëdha. Në prag të udhëtimit në New York, Vučić deklaroi se miratimi i një rezolute të tillë do të dëmtonte edhe më shumë marrëdhëniet në rajon dhe se Serbia do të luftojë me të gjitha forcat kundër miratimit të rezolutës.